Vendimet që kërkojnë 5 vota sillin problemet e para në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, i cili prej më shumë se një muaj funksionon, vetëm me 4 anëtarë të propozuar nga majoranca. Përfaqësuesi i Partisë Socialiste pran KQZ-s Gencë Gjonçaj ka ngritur shqetësimin për mungesën e një akti për Komisionin e Qendrave të Votimit, akti i cili kërkon shumicë të cilësuar. Por pavarësisht këmbgulljes së Gjonçajt për një vendim të ri që imponohet nga ndryshimet e realizuara në kod, kryetaria e KQZ-s Lefteri Jelleshi deklaroi se nuk ka asnjë problem, pasi janë në fuqi vendimet e marra në kuadër të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2009. KQZ-t poshtë akoma nuk dinë se kush do të jenë kryetarët në qendrat e votimit, cili sistem do të ndiqet, kujt do të takoj kryetari dhe kujt sekretari. Pra, mendoj që duhet vepruar shpejt, sepse tashmë afatet kanë përfunduar në një çekim thjesht i bëra dje unë në disa KZZ, ato ishin në padije se si do vepronin me emrimin e antarve të qendrat e votimit. Ne kemi filluar të kemi materialet e para të ardhura nga KZZ-t pikërisht që e kanë të zgjidhur problemin. Ju më çekoni mua zonat cilat kanë këto probleme dhe pastaj flasim. Gjithë, se do të tregoj shkresa atun që kanë ardhur. Gjithë, do të tregoj shkresa atun që kanë ardhur. Shkresa më tregoj se dje ka qenë afati i fundit. Çfarë do të tregoj shkresa? Shkresa që më kanë ardhur. Do të bëjmë pyetjen, i ke ngritur komisionet të qendrave të votimit? Po zoti Kosovrasti, me çje piramida e menaxhimit zgjedhjeve në Shqipëri? Zoti Kosovrasti, po. Nuk e ke ngritur apo si ke? A shqetësohesh? Faleminderit zoti Gjonçaj, po jemi çfarë? Po vjen këtej tash ne paraqesim shqetësime, ju vazhdoni të thoni po kemi 2019. Çu zim 2019 kemi ne? Kush shërben udhëzimin 2? Kush e tash? Po shikoj lexoja. Me shtrejta ta shpërndajmë udhëzimin e 2019 kur ka ndruar gjithë procedurat. E kemi shpërndar. E kemi shpërndar, po. Ora ju, po zoti Kosovrasti, kam probleme ju, po është e kundralish me gjithë ditën e gjithnatën. Ndërkaq kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Lefteri Jelleshi ka njoftuar zyrtarisht fillimin në fushatës elektorale në datën 24 maj.